Bravo, vai, só pra Kur do ti bën mrekullira. Pal. Ja që majtë ishte kjo, 18 aji. Aji. Pra, ka rajoni numër 2 fat. Kje me mërdu herët, minon. Kur të rëni. Të dinja të hodel ti me shenke du se të vjerë. Ju jeni me këtë vjetër, vla, 20 vjeç nuk është asë vogël, asë modhe. Është puna aty, është 20 vjeç dhe është me nazë. Nazë. Urdhëroni. Sot jam 20 vjeç, edhe jeta më të re, të qeshtë të këndoj. Pa, një plan Klaudius, se ka dhe një 3-14 ditë për 20 vjeç, se pasaj, vate Klaudia, vate. E sërë tjeta. Ike të prejtë. E bërë nëndi, kur ishim 20 vjetë që u bëmi se një që në thonin o teta, jo më o goce. E kuptonë, ja, të kërke. Thoshin, tetagenti. Shteta... Mbi më rëmë shëndetim se vini sotë në sotë në klanë. Aju! Mojtina. E di që më thonë, jemi i bujim... Po që shkoka jemi i bujim nga Elbasani. Dhe në këto popullorë të thosë se mirë në morë në qafë. Ngella i motivi, ti ve Tina Turner, ve Willie Smith, ve qa dushun, atë të gënoj. Dhe e të shi, jo misi u që, 18 jëm unë, 16 jëti, oke, tjako. Nëse në YouTube pjesa e parë do jetë pas dhësh për shkak të këngëve. Are, tjole, rifreskone dhe listën e këngëve me këtë rast, mirë. Atëherë. Jo, si njëri, sot duha ta marë, ta fillojmë ndryshe. Jo se bëmë një gjë ndryshe, po biseden. Pa. Diskusin ton ta bëjmë, e që e thash, diskusin, tha mbaj një mënd, diskusin, tha. Jo. Diskursin. Diskusin ton, duha ta bëjmë ndryshe, këndë janë. Më shiko pak në sy. Certamente, si, vaj. Më shiko pak në sy. Po. A kena i meni sante? Po, mos e frikë të gjotë u pa dy burra në sy. Ore, e tani, vërtet nuk morën pjesë në paratë, bo, kjo nuk do të gjotë, edhe n. A e ke pyt një herë vendin, mërë këtë janë? Gotë sa në gjoni dhe ju, se dhe ju jeni pjesë. Po, mërë po, folë. A e ke pyt një... Urdo? Po, Nalin... Nalini minon të shumë. Nalini latë qëtën e halët po, Nalini mërë. Ore, a e ke pyt një herë vendin, për temë. Si e bëjnë të deputet dhe politikanë ta në plak? Kam një shok. Nuk ka ditë që pikave dhe që së më qarë me zi e mjullë muin, thotë. Si të zotrote? Po jemër se jemi popli i mrapë. Si e mëllin mërë? Të qamet që ka bo a i, ku është zjedhë deputet, o që më gjeti, o që më bërë e i kërëtarë. I vajtë në shëshni e dhe që, dinër e bo u burë, se ke morë votat ke fitu, dinër e në terren. Po e mërë për shqiptarë, më lidhë vetën. Jo, jo. Po mërë i në shafë me biografi të mirë, po. Po pra ndaj, pra. Si e bëjnë? U shtarë të kishin qurë marinë 4 vjetë, si e bëjnë këto? Në jeni të shimë njëpë një gjëva, po ja. Ore, nuk ka ditë që e takoj mërë, shkolla fmive, po mbyllja mujtë, po karburanti makinës, po telefoni, po pup. Po të dashnore të fleta, po së përmendje. Si unë ato detaje, se i ka personale, po. Oke, da jam personale, po. Si e bëjnë mërë mënë, më si e bëjnë? A i ke pasi bërtasin parlament të qa halët se si të sja dafi? A i ke pa mërë? Partia ka nevoj për ushqim, veshëmbatje dhe përpare. A, shtu është. E, shumë, ashtu. Pa ne, shteti dëdurot, jeb djeta, karburantër, se sja dalin do të... Ja, nuk ja dalin do të... Nese, për këtë arsujen e ndzorën Clintonin, që edhe Clintonin si ja bo, në rovatë dhe të jem dy ditë, ku Florini, ku Sermi, ku Platin barë, e shef në për gjakuzi, në për restorante, ha e pisi derri. E në Clintoni si e bomë për plakë. Si së të pashat, mashku të verë, dyhe resht njëjtat pantalona. Unë i kom vesh i palë pantalona, dërsa një grisë të kom për të eqë. I lajmë dark, thajnë mjes i vesh prapë. Oke. I kam 4 palë gjinë, se laj, thaj, ato vesh. Dollëm pjëtëm njërësit, si e bëjnë mërë, pahalli mëndë mërë qërë. Ne presin, futim në Europë, ne kina deputetet, qopës për pikt halit. Të lutëm se do të gjoj qeveria, do jabin e fond special. Të jabi mërë, kush janë njerëgjët më të barfën të unë të dhëndo, goca? Kush janë? E bitetet! Politikarët, më! Thëmi nënë për vetën, unë të jënë. Thëmi nënë. A, këti?
Po s'të vjen turp, po që ka kryetar partije që si shef i erdu hongri dark jashtë. A ka mundësi të flasun? Je një sekund, të lutem. Ja pra ti paske, jemi pra një gjohë atine. Ligjen e pak popullin. Që dhe i, ja qa halin gjithve. Dhe në rëndës, ligje. Miqtë e emisionit Stop, përshëndetje. Çdo ditë në punë, në shkollë, në kafe, flasim që populli është i varfër. Dhe politikanët tanë janë të pasur në kurizin tonë. Por, a ka politikanë të varfër në Shqipëri? Dhe nëse janë të varfër, cilët janë ata? Po të pasurit kush janë? Më ndihni. E se ne flasim vetëm për hallet tona, po politikanëve tanë kush ja qanë hallin, opa? Ata milionët që fusin e për thasë. Ata milionët kërë mushin me thasë, i pëshër me kile. Ska politikanë të varfër? Gjithë politikanët janë njësoj, gjithë janë ajtut, gjithë janë legjena, gjithë ta vjedhin e tje tje. Ata kanë para pa masë, por... Janë më pasur dhe Europës. Talë është ti, more. Po talë është ti me mua, por... Janë talje, lulli... A ka politikanë të varfër në Shqipëria, po jo? Ja, s'ka. Kush është më i pasuri? E dira ama i pari. Mua njëherë më marrin të keqen tjera ta që flasin këshu. Ilir Meta. Sali Berisha. O, putalej, jam Sali Berisha unë. Lozin Basha. Ideali ri që kishte hyp majet fikut për të më shiku ma mirë, nga bukuria ime ju morë në mentë dhe rahë. Kush është politikani më i varfër në Shqipëri? Unë. Ska politikani të varfër, jo, këtë pasur, jo. Kush është më i pasuri? Të gjithë pasur, jo, pa përjashtim. Sa në problemet e poplit, ka problemet e vetë, ato të pasurohen. Do ishe i knaqës zotri me një rogë deputeti? A kishe një milion e gjysëm rogëm shumë. Ta kësha pas një 500.000, bro. 500. Politikan më të varfër? A kanë Shqipëri si me ndonë ti? A pra, ka si e me ndonë? Asë njerë, janë pasur edhe i hajdutë. Këto ven hartë në Shqipënisë për të famërë ka i copë Shqipënia për na. I ka popli qëfar do të hajë nesër bëgjes ason të ndarë. Fukaret, ven sopë për abezin, me hangër fukara likën e vetë për darë. Mi varfër Edi Rama, di edhe. Edi është i marun varë? Edhe i liri. Edhe sala të tre. Janë më të varfrit. A janë copë, copë ta. Copë, copë ta. Po, politikanëve tanë, ju a qanë njëri halin si me ndonë? Shkredi, po ne jemi vetë për nga qarë halin, që duhet ju qajmë atyre? Politikanë të varfër nuk ka. Ne jemi më të varfërit, ka mek në shkënë nga misën edhe. Kush është halin me i madhi tyre? Halin me i madhi është pushteti. Pushteti? Ne i ba, me na mashtru ne, me na monta gjëra që kejë dhe shtetë nuk pasë. Qa hali kanë ata? Si zë gjuminatën e Allah, mendojmë për poplin. Mendojmë për poplin? Pa, pa, sigurt. Këto mustaqe t'i kishe shumë karakteristike dhe unë prandaj i erdha. Shpro, sa t'yush, mos arruaj fare. Mos arruaj fare. Ore, politikani më i varfër në Shqipëri kush është? Pa e që është i marrumi. Që unë, unë. Ti? Po. Ty e dija unë o bërthash politikan. Asë njësë është për ne. Politikani më i varfër në Shqipëri kush është, më mu? Lull Bash. Del një deputetin 1 milion e gjysëm lek muaj? Po marrë 1 milion e gjysëm lek ata ma vla? Ashme marrë, ashme marrë. Po, marrë një 150 milion. Në që unë përlesh. Ta është e kuo, po. Së përzien fare për politikë, u vetë muzikë dua. Politikani më i varfër në Shqipëri kush është? Rem Batatja. E mos të cemë? Jo, jo, për dhimbje kabina, mome, ja ku e ke kodra mollë. Për qatë dhe dhimbje? E gjenë në gjdo farmaci pare cetë. Mbajnë e gjithmonë me vete, vajza? E gini me vete? Ha? Dakord, ku e ke? E ke këtu dhimbjen? A, e mba në ty, pasë të ke dhimbje këtu. E ke këtu, e ke, po të dhëm gishtin i zemë, atë dhëm gishtin. Se, me erdi një ditë, gjeni tha, ose mirë dhe vdigja, kam dhimbje këtu, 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 këtu që prek dhe kam dhimbje, shofëm gishtin, bo si kra bariu. Ishte ngu një ashkë për gishtin. Pyllë më ratë kamare di. Apo ti që prishur thoi, thoi, ku gërvishte një djatë që tha ke probleme. E, kthehemi vetëm pas pak, qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.